dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbona. Sot për ju kam vendosur të gatuaj kunguj me hudra të njoma dhe me kos. Një gatim i thjesht, shumë i lehtë, shumë i shpejt dhe shumë i shijshëm. Përbërësit që tunë për këtë recetë, sasia është në bazë të personave që do të gatuash. Sot unë do gatuaj për 2 persona dhe kam zgjedhur 4 kunguj, 2 hudra, krip edhe kosin si mas dëshirës. Pra, dikush dëshiron ta bëjë më trash, dikush më të lehtë dhe nuk e kemi zgjedhur fiks, pasi të skuqim, do ta shikojmë në pijatë sa do të servirim. Vazhdojmë nga puna. Vendosim tiganin në zjarr, e pakojmë, hedhim vaj, edhe sasia e vajit është sipas dëshirës. Pra, ne do të më shikoni në fund, do ta heq sasinë e vajit, sepse do të gatuajmë shëndetin, kemi thënë. Do të hedhim më shumë gjatë skuqjes dhe në fund do të më shikoni si do ta ndaj sasinë e vajit. Nuk do ta lë të gjithë vajin që do ta përdori për skuqje. Kemi lar, tani do t'i presim në theta, do t'ja heqim bishtin dhe majën. Dhe do t'i presim në theta jo shumë të holla, as shumë të trasha, pra në këtë dimension që më shikoni mua. Sepse kungulli gjatë skuqjes do ta kthejmë në 2 anët dhe nuk do dalin shumë i trash, sepse nuk ka shijen e mirë. Pra në këtë dimension që më shikoni mua do t'i presim në 2. Do ta shikojmë vojën, pra në moment që është vojë nxehtë, atëherë do t'i hedhim. Do t'i hedhim kështu, një dhe nga një, jo njëri si për tjetrin, sepse do t'i rrotullojmë në të 2 krahët derisa të marrin skuqjen. Pra do t'i skuqim në 2 krahët. Gjatë kohës që ato skuqen, vazhdojmë me punën që të kemi të gatshëm, pa që të gatojmë sa më shpejt. Do të shikojmë tani janë fiks, pra janë gjallë. Do të rrotullojmë në krahun tjetër. Tani do t'i marrim me këtë që ta kullojmë vajin, pra mos t'i marrim me sasinë e vajit. Do të t'i vendosim në enë, që do t'i bëjmë gati. Për të servir. Po kështu do vendosojmë me gjithë sasinë e kungullit. Kungullit parë, pra që kemi hedhur këtu, do ta shtrojmë mirë në enë kur do ta servirim dhe do t'ja hedhim sasinë e kripës, pra. Kështu të ngrohtë asaj kemi hequr nga vaji. Kështu vërtojmë edhe me sasinë e kungullit tjetër, pra. Kullojmë mirë dhe hedhim sipër.
Hedhim kripen pra, në çdo rend që hedhim kungujt, hedhim kripen që ta thithë në mënyrë të mirë në gjithë pjesën e kungujt njësoj. Ta shtuajmë edhe një sasi të vujit, jo shumë të madhe, që kungujt të kenë vaj, që të skuqen në vaj, pra jo me pak vaj, do ta kenë një sasi vaj, që të skuqen mirë. Në vërë fiks, pra nuk do t'i lëmë që të digjen. Pra se që shikoni, ky është kungulli i fundit. Avasaras gatimit tonë, po i vjen kungulli. Pra shikoni sa gatimi thjesht, i shpejt dhe shumë i shqipën dhe thjesht. Në momentin që po skuqim kungullin e fundit, e grim pudrën në mënyrë që ta bëjmë sa më të shpejt gatimin. Edhe hudrën do ta lejmë shtim. Pra si që shikoni dhe kungujt mbaruan. Do ta fikim pra vajin dhe në këtë nxehtësinë që ka, do ta hedhim pudrën. Dhe do t'i japim një skuqje të lehtë në mënyrë që t'i dalin aroma edhe të zbutet që gjatë ngrënies të jetë e butë pra. Kaq të ta lëmë, nuk ka nevojë shumë, sepse është e njohur edhe zbutet për një herë. Tani në këtë moment hedhim edhe sasinë e kungujve. I përzim të gjitha bashkë në mënyrë që hudra të futet në çdo kungull, pra, që të bëhet gjithë masën njësoj, edhe ka aromë edhe për shije. Pra është e fikur stufat, gjithmonë është në temperaturën e vajit që ka qenë gjatë skuqjes. Tani heqim nga zjarri komplet, nuk e lëmë në ngërsinë e stufës dhe hedhim kosin. Do t'i hedhim kos shpije pra, që i kemi zënë në vet. Dhe sasin, kemi thënë për 2 persona, pra do t'i hedhim 2 gramushte kos. Kripen ja kemi hedhur gjatë skuqjes, pra tani vetëm e bëjmë një përzierje të kosit me kunguj, avash, si që shikoni kungujt janë të butë pra, shumë të freskët.
nderuar të dashur miq të kanalit tim që më ndjekni në gjitha videot e mia, edhe sot në këtë gatim, ju falenderoj shumë dhe shihemi në videon e radhës.